Mirë, tani në këto minuta të fundit të programit Mirëmëngjes Shqipëri do të ndalemi në një çështje e cila me sa duket ka krijuar një farë debati në opinionin publik, po edhe mes gjutarve, kur kemi parasysh edhe ndryshimet që u bën për në ligjin për Akademinë e Shkencave. Dhe kanë qenë polemika dhe debatet mes kreut të Akademisë së Shkencave Skënder Gjinushi dhe studiueses Ledi Shamku. Kjo e fundit ka hedhur akuza për plagjatur kundrejt Gjinushit, por si që ndronë e vërteta rreth këti konflikti, ne do të kemi mundësi të marim disa përgjigje në përmjet komunikimit me Skype me zonjën Ledi Shamku, studiuese dhe gjutare. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes juve, faleminderit. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni me ne. Në fakt, për sqaruar sa i përket kësaj situate, ku ditën e parë në fakt është ndezur një debat sa i përket pikërisht edhe akuzave që keni hedhur ndaj kreut Akademisë së Shkencave sa i përket plagjaturës. Ku bazoheni, zonja Shamku? Un nuk kam akuza, un kam konstatime. Akuzat janë pjesë e një organi që në të vërtet duhet t'i verifikonte, se një organi këshillit etikës apo një kolegjit etikës që akademia nuk e di në e ka, apo dhe në qofse e ka, zëre se nuk e ka, se nuk ka ekzistuar. Tashmë kjo është një situatë paka shumë e qartë, çështja e plagjaturës. Nuk ka nevojë të sqaroj konceptin që plagjaturës ti referohesh diçkaje pa e cituar fare si burim tëndin, ndërkohë këtu jemi më keq se plagjaturë, sepse praktikisht në ditën e kremtimit të prezidentorit drejtshkrimit, kryetari i Akademisë së Shkencave, kryetari pa dekretuar Akademisë së Shkencave që mendon se di nga çdo fushë, mendon që di dhe nga gjuhësia dhe citon një Manuel Zizo Caruana, një manual të ti Gjua dhe Shteti, në cilin teza që ai citon, i shkojnë për shtatë me sa duket edhe sovjetizmës dhe etatizmës absurde që mendon Gjinushi që duhet ketë në raport me Gjuhën Shqipe ose me Akademin. Halli ti i madh doli që ky manual as që ekziston, dhe në fakt është pjesë e një shkrimi sarkastik të një personi me pseudonimin Gjeto Bashari që e shkruan një blog, dhe shpik këtë tekst të Caruanës, Gjua dhe Shteti, pikërisht për më pas për të vënë në loj këto qëndrime kaq shumë, po themi, anakronike të një tjetër periudhe, të një tjetër sistemi, ku shteti ndërhyn mbi gjuhën si policë. Kjo është e gjitha. Këtu, atëherë si i madhi ti është në këtë fjalim të përgatitur me shumë zell për dalë mirë, faqe, dhe që e mbajti për tersin e tjetër faqe gjumëtarve që paga shumë rojnë me kanë bugën e përdiqë me shkrimet për gjusin. Tersi tjetër është pikërisht kjo, si të thonë, po të asemi me shqipe populore, kjo gafurje shkencore, antishkencore, në fakt, plagjatura është antishkencë, e një teksti që tersi ra që nuk ekziston të fare, dhe kjo është më shumë se plagjatur, kjo është. Dhe të mune kam qytë kërë sarkazëm dhe shtu është. Një po problemi nuk është të fakti që ne kemi një kryetar akademie kërë e plagjator, nuk është këtu. Ky është problemi madh për Akademinë e Shkencave, ky është problemi madh për në rast të parë, për standardet e saj, çfarë standardet ka dashur të përcaktojnë në reformim, dhe me sa duhet këto janë standardet, që tjetri kapet me nuk është presh, po është plagjatur, me plagjat në duar, edhe nuk ndaj këti ushtria që ai ka, nuk reagon. Zonja Shamku, tani, ju e cituat në fjalin tuaj më sipër që nuk është problemi tek çështja e plagjaturës. Problemi bëhet edhe më i madh nëse bëjmë një vëzhgim të asaj çfarë ka ndodhur vitet e fundit në Shqipëri, ku shpesh ka akuza ose kontestime nga aktorë të ndryshëm të sferës shoqërore të Shqipërisë për plagjatura, të cilat janë servirur nga institucione mjaft të rëndësishme të vendit tonë. Dhe gjithnjë, në një vend normal demokratik, ajo çfarë do duhej të bëhej në tilla situata do të ishte dërheqja. Por kjo dërheqja nuk është një proces kaq normal në vendin tonë. Dhe pikërisht në këto konstatime që ju keni bërë për kreun e Akademisë së Shkencave në këtë moment, a duhet që ne ta thuajmë këtë normalitet anormal që Jo, nuk është sigurisht që s'është normale. Unë po them që në këtë rast çdo bësh, domethënë në këtë rast i takon të vetë së shkencave të pseudo-reformuar, po që në fakt për mua është ditën e vetë më të keqe që ka pas në njëherë, se besoj bjem dakord që nëse kreu akademisë kapet me plagjatur,
kaq banale, se është një përgjatur banale së paku me ligjin dhe regullin që i takon çdo organizmi dhe këtë rast, akademi shkencave duhet ishte mbledhur shilje etikës. Unë për vete drejtoj bordin etikës në Akademinë e Studiuar Albanologjike dhe ju siguroj se të kështë ndodhur diçka e tillë në institucionin tim që nuk ndodhë, të asëm kështë ndodhur diçka e tillë, ishte mbledhur atë natë në mos të nesë në mëngjes bordin etikës të kështë marë masat e nevojshme. Akademia nuk e ka fare këtë merak, edhe Akademia ka vetëm merakun e kryetarit. Çka dësh mos sepse kaq, Akademia në këtë qast është kryetari. Unë kam thënë gjithmonë që ky është një model sovjet ku njëshi ekziston. Dhe në fakt, se këtë frymë ditë sjell personin fjalë, nuk sjell do të ndryshe. Nuk është faji i tij, ai është produkti i kësaj epoke. Faji është i yni dhe më saktë akademisë që vazhdon të dhe të tjerë, dhe faktorëve të tjerë që vazhdojnë ta ushqejnë këtë frymë të kësaj epoke. Dhe në fakt, halli akademisë është gjithmonë njëshi. Dhe ju shikoni edhe në këto kërkesat për amendim të ligjit të Akademisë së Shkencave të ligjit me 19-s, ky është halli. Do të thënë si nuk e di në shqiptarët janë ose. Atëherë se më ngacmoi pak edhe një fjalë juaja pak më sipër kur that kreu i akademisë i pa dekretuar për çën aty. Edhe shtuar këtu edhe këto amendime ndryshime për sa i përket ligjit për Akademinë e Shkencave dhe funksionarët kryesorë të Akademisë së Shkencave. Atëherë na e sqaroni pak më mirë këtë hallin e akademisë ose kreu të akademisë. Pra po bëhet, po themi, ka një lloj bashkëpunimi në thonjza, do ta quaj unë, ndër institucional për ta lartësuar dhe për të vendosur pozitat e kreut aktual në Akademinë e Shkencave gjithnjë? Atëherë, po e nisëm, me sa di unë, kreu e akademisë është në një, është i paditur në tashmë, në gjykatën kushtetuese për shkak të pozicionit të tij krejtësisht antiligjor, pasi, do me thënë, ligji do, rendi rregullit do që pasi zgjidhet nga asambleja e vet, kryetari i Akademisë së Shkencave duhet, sikurse të rektorët e universitetit të tjera, duhet të dekretohen nga presidenti, çka nuk ndodhi në atë kohë, nuk dekretua për arsye të thjeshtë se kryetari i Akademisë së Shkencave në momentin kur u zgjodh ende nuk ishte dorëhequr ose nuk ishte dorëhequr nga drejtimi i partisë dhe nuk lejohet që Akademia e Shkencave të jenë persona që janë funksionarë të partisë politike, etj. U rrotullua situata që ai të vetë dekretoj, mi por nuk e njeh ligjit, që kushtetuta nuk ja lejon këtë pjesë. Okej, kështu që pikërisht pa u zgjidhur ende kjo çështje, pra kur ai po shkon drejt fundit të mandatit, cili skadon në maj, mbarojnë 4 vite të tjera, synohet të rëzohet një ligj, që është një ligj i bërë, është një ligj shumë i freskët, është ligj i bërë në 2019, i cili nuk ka mbushur ende 4 vjetë jetë. Pra, ligji të ka prodhuar ende 4 vjetë. Së paku duhet të shikonim dy mandate kryetare, është për parë nëse ky ligj ka nevojë për amendim apo jo. Po ju flet dikush që në 8 vite jetë parlamentare ka dhënë jo pa kontribut për ligjet, për ligjin për arsimin paraversitar, për ligjet, për çfarë ligjesh kemi prodhuar në 8 vite jetë parlamentare. Pra, nuk po ju flas thjesht si albanologe që më dhëm gjithë kjo situatë që ka një banalitet etik dhe një vakum ligjor. Po ju flas si një person që me ligjin ka pas familiaritet. Dhe e di sa i duhet një ligji, sa kohë i duhet një ligji që të provoj veten. Dhe ligji 2019-s nuk e ka sprovuar ende vetë, sepse nuk ka arritur ende të përmbyllë një mandat për të kaluar në një mandat të dytë, ashtu siç thot ligji, dhe po ju shpjegoj pak më tutje siç thot ligji, dhe për të dhënë, po them, një lloj regularizimi. Tani pse lindi ligji 2019-s i Akademisë së Shkencave? Lindi ligji 2019-s i Akademisë së Shkencave lindi pikërisht për të rinovuar një situatë këndetore në Akademinë së Shkencave ku siç me humor vinë të ndukje edhe kryeministri në atë kohë, i njëjtë i kësaj kohë, ishte kthyer në një lloj stafete, domethënë ja lini njëri tjetrit kreu si akademisë, qoftë kryesin, qoftë asamblen, domethënë. Okej. Dhe atëherë çu bë? Vendos në këtë ligj që dy detaje të rëndësishme për të dhënë Akademisë së Shkencave mori ndovimin që i takon, se është mëkat të humbas ky honorifik, si që është në gjithë Europën, kjo strukturë nuk mund të mungoj
Ok, dhe ndodhi, ndodhi që akademisë kryetare të shkencave me ligjin e 2019-ës i lejohet të ketë, të zgjidhet deri në dy mandate, por jo të një pasnjëshme. Pra, nëse ti je kryetarin dhe i zgjedhur tani, dhe të mbaron mandati, ti nuk mund të konkurosh më për një mandat të dytë, dil, pa. Dhe pastaj nëse ti ke akoma mision për të dhënë, dhe ke rishikuar platformën tënde etj. Etj. Ti mund të konkurosh për një mandat të dytë, qoftë edhe mandatin tjetër, pa. Por jo radhësi, jo dy, pra ke tri ka ligji, jo më shumë se dy mandate, dhe jo radhësi, dhe jo ti moshën 75 vjeç. Kjo për t'i dhënë një, ok, çfarë? Tani një grup deputetësh propozojnë disa ndryshime në ligj, e cekin ligj, këtë ligj që siç e u thash ende se ka sprovuar vetë, e cekin pikërisht ku hiqet pjesa jo radhasi, pra ti mund të konkurosh për dy mandate, edhe e cekin kur e cekin. Propozimi vjen tani, që do thotë zëre, jemi në fund janarit, dhe mandati i kreut akademisë dhe i gjithë kryesisë, sepse kjo blende për sekretarët, në kryetarët tjera, tjera, mandati por më besoni është halli kryetarit akademisë, sidomos, dhe mandati i kreut akademisë s'ka dom në pak muaj, do më thonë, ai nga maje tutje, nuk mund të, akademia me ligjë duhet të në zgjedhje, akademia me ligjë në përte duhet të në zgjedhje qytani, sepse ose që kur nuk u dekretua kreu akademisë. Pra, e kemi një situatë jashtë ligjore. Kësaj po shtojmë një tjetër situatë jashtë ligjore, ose po kërkohet të shtojmë situatë tjetër jashtë ligjore, ku pikërisht duke rrëzuar këtë ligj, e në të pas provuar në pikat e ti kërësore, që të thotë jo rrada zi dhe çështja e moshës, po kërkohet të prodhohet një ligj që në gjuhën juridike quhet ad personam, ose më saktë ligji për një njeri. Dhe kjo është një situatë tjetër sa, për mua është një tjetër banalitet, po themi etik, si kurse një... E qartë, pra zonja... Tani, pse nuk mund të kërkohet zgjidhje? Si që thash, kjo është e para, ligji nuk e ka sprovuar vetën. E dyta, pra, ka lindur ligji për të dekurajuar kandidaturat e stërzgjatura. Është e njëta situatë dhe politike dhe frym ligji për të cilin ky ligj po kërkohet të përmbyset, të kthehet. E dyta, ju thashë ligji është në kushtetuese, pra mandati i kreut të akademisë është tani i paditur në kushtetuese pikërisht për këtë pjesë të ligjit. Dhe e treta, ka një mëzuri veshë një pasazh ose lexova një pasazh që mua më duk shumë i rëndomt në propozimet ligjore, ku thuaj që argumenti është që këto ndryshime nuk sjellin shpenzime financiare. Nuk sjellin shpenzime. Nëse kanë këto argument, sinqerisht gabohen, dhe këtë ja u thot një person që i ka të dyja veshjet, edhe atë të studiuzit, edhe atë të ish liqëvënsit. Gabohen, sinqerisht, sepse nuk ka kosto më të lartë për ose si efekt një ligji, ose një situatë antiligjore, se sa të shndrosh në qesharak një institucion të rëndësishëm. Do me thëmë, nëse argumenti i lehtësimit të këtij kalimi, këtyre amendimeve ligjore është nuk ka kosto financiare, po ju them me shumë pezm, edhe me shumë qartësi në njëtën kohë, që kostoja është, kosto nuk u garitet në një vend vetëm në lek, vetëm në para. Kosto ka disa palë kosto. Dhe kosto më rëndë është shkatrimi institucioneve. Kostoja më rëndë është të bërit qesharak një institucioni. Dhe, sinqerisht, nëse ky ligj do ta amendohet për hir të një njeriu që edhe kështu si ç'është, është një situatë antiligjore. Tani kjo përplasja juaj, zonja Shamku, është më së shumti përplasje personale, nëse referohemi pikërisht edhe një ultimatumi të kreut të Akademisë së Shkencave drejtuar asaj të Kosovës për përjashtimin tuaj? Kjo ka agravuar situatën? Jo. Nuk kam asnjë në këtë situatë, unë nuk kam asgjë personale. Ju them, unë punoj në Akademinë e Studimeve Albanologjike, punoj dhe pasionoj në Akademinë e Studimeve Albanologjike për të cilën, e cila është një fazë të rëndësishme shndrimi tashmë, në një fazë kur albanologjia po del nga rrethimi dhe po takon sërish Europën për të cilës ishim shkëputur që kurse ndroj sistemi këtu dhe Shqipëria jetoj si në rrethim dhe albanologjia jetoj si në rrethim, ka pasur një konflikt të rëndësishëm, sepse përshka këto reksit prapa antiligjore,
të kryetarit akademis për të rikthyer situatën, si thotë ai, rikthim brapa për të ecur para, që stilit unë ja kam thënë në sy, që ja dëgjoj vetëm modelit sovjet, ja kam dëgjuar vetëm Leninit këtë histori. Pra, në një farë mënyre jemi ndeshur për shkak të një tjetër oreksiteti antiligjor, po dhe antishkencor, të ke fundit, për ta rikthyer në çadrin akademis së shkencave siç që në kohën e revolucionit kinez, për ta rikthyer edhe një herë albanologjin. Nëse do pyesni Ledi Shamkun që do të dalë në pension rehat, me një kuvli të rehatshme, Ledi Shamku me një tjetër mendësi, me pensionin e rehatit, do të thotë shikoj jam shumë mirë në akademinë e shkencave, sepse aty vërtet nuk do të asgjë. Bën ato dy shkrime që ke për të bërë dhe mbaron. Ajo që ne kërkojmë është të punojmë, të arrim të formojmë përmes masterat, doktoraturave, po themi albanologët e brezit tjetër, ata që nxjerrin albanologjin nga rrethimi së bashku me pasionin tonë dhe me dijen ai sa kemi. Dhe ne do donim shumë zonja Shamku që pikërisht këtë pasion që ju keni, ta ndani me ne në studio në një moment të dytë patjetër. Ne do ja dalim sepse është çfarë rrethimi sa kaq. Do ja dalim sepse shumica pjesa dërmuese atyre që punojnë në Akademinë Studentë Albanologjike janë me doktoratura në përëndim. Pjesa dërmuese, kolegëve të mi, si kundër unë, janë me një këmbë në përëndim, janë lektor dhe profesor, docent, në universitetet më të mira të Europës. Dhe sidomos, sepse kemi një pafundësim marrëveshjesh të nënshkruara të cilat kanë hyrë, një pjesë e madhe kanë hyrë në zbatim, pikërisht për çfarë këtë rrethim. Kështu që në këtë situatë, unë shikoj me... Nuk kam asgjë personale përveç se parimore. Unë nuk mund të pranoj brenda vetes të shikoj që rikthehet në situatë me thelb sovjet dhe unë të hesht. Dhe rikthehet një ose kërkon të rikthehet një situatë kënetore, qoftë në shkencë, qoftë në akademinë e shkencave dhe unë të hesht. Zonja Shamku, na vjen shumë keq që duhet ta ndërpresim këtë lidhje për shkak të orarit. Jemi fiksë në momentin që duhet të mbyllim dhe emisionin për ditën e sotme. Në një moment të dytë do të ishte shumë kënaqësi në studio të diskutojmë gjëra gjatë për këtë temë. Patjetër, do vi të flas për ëndrrat. Me kënaqësi. Patjetër, do të jetë kënaqësi. Faleminderit. Ditën mbar në vazhdim.